Përshëndetje mirësirë së bashkëve në transmetimin e drejtë për drejtë me hapësirën e fleshtë informativ të orës 10 këtu në Report Televizion, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Një punonjës i portit Vlorës ishte aksidentuar për vdekje mëngjesin e sotëm në dirgjata i cili ishte pronari një agjencie biletarie, sipas pretendimeve të familjarëve, është grabitur dhe vrarë pasi ata thonë se ka një goditë pas kokës, sipas tyre, ai mbante një çantë me vete, por ajo ende nuk është gjetur. Një punonjës i policisë së Sarandës është arrestuar nga agjencia mbikëqyrjes policore për shpërndarje droge efektive së bashku me një person i tjetër, ju sekuestruan 100 doza kanabis, një pistoletë të 2 celular, një mjet dhe një sasi parash. Në gjykatën e posaçme, sot pritet shqyrtohet një kërkesë e re e palës mbrojtëse të Fredi Belerit për të fituar lirinë. Argumentet e reja të palës mbrojtëse kanë të bëjnë me faktin se SPAK i ka kryer mbledhjen e provave dhe s'rrezikon më që t'i dëmtojë. Në Greqi mbahet sonte darka informale e liderëve të Ballkanit e organizuar nga kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis. Shqipëria ishte e ftuar në nivel presidenti, por Bega i ka refuzuar pjesëmarrjen për shkak të agjendës përcaktuar më herët. Shmangia e Ramës vjen në një kohë tensionesh për shkak të çështjes Beleri, ku Greqia kërcënon sërish. Kjo javë ka nisur me motë të kthjellë dhe temperaturat larta që sipas shërbimit meteorologjik ushtarak pritet arrin në 40 gradë Celsius në Tiranë, Berat, Fier dhe Gjirokastër. Në zonat malore dhe kodrinore nga mesdita pritet të ketë vranësira. Stuhia tropikale Hillary ka përfshir Kalifornin jugore me erërat forta dhe rebeshin, ndërsa banorët përballen me linjët energjisë të rrëzuara, rrugët e përmbytura dhe urdhra për evakuime. Forcat e emergjencave janë në gatishmëritë plot. Barcelona siguroi fitoren e parë sezonale në Spanjë duke mundur 2-0 Cadiz me 2 gola në minutat e fundit. Vetëm barazime për Atletico Madrid me dy ekipet që kanë nga 4 pikë pas 2 sfidave të para. Chelsea vjen zhgënjej pasi humbi derbin ndaj West Ham.